Mbretëria Maqedonase, sa vite ekzistoi? Do më thënë, kemi një periudhë shtrirje kohore të tyre dhe... Ok, ata ranë me Romakët, ku ranë nga Romakët. Sa ekzistoi si mbretëri? Po, nash na i dim tash, historikisht, dokumentet bukur të mjegullumë e në shekullet 7 me dinastin Argede. Por, ato që kemi historisht kisht dokumentum, me kemi me Filipin e dytë, edhe me kura i boni i nështrej këto, polisjet greke, Lidhja, Korinthit, e tjere, e në ato disa luftat nëshme, shekulli 4. Prej shekullit 4, do të e vjen ngritja e Maqedonisë si mretni. Kulmin e saj do të arriti me Filipin e dytë, kur edhe u vra prej grekve, por dijet atë e vazhdoj Aleksandri i Madh. Më përpara, si ka qenë, apo kanë qenë një mbretëri që ngrihej, shuhej, ngrihej... Po shiko, tash deri te Filipi II kanë qenë disa dinast, kanë qenë e 5-6. Ajo ishte zakonisht me ramje, ngritje, përputhje me lëvizjet hegemone. Zgjerim, mbledhje... Hegemone që kishin edhe me Dardan konflikte, kishin me Pajant, kishin këtu, ishin konflikte vazhdueshme ato, se cili do t'jetë i pari. Një praktike tilë që do të zhvillohi dhe... Greket nuk pretendojnë që pajonët janë Helen, apo jo? Jo, nuk janë ata Helen. Bili pajonët janë gjithat dokumentet dhe filologjike, arkeologjike, tjera, janë gati, janë fisi më i pastër i lirë. Ata kanë thashtë ka ra viktim e luftës e gjemonëve, dardanëve me... Dë fuqive të mbaja. Dë të mbaja, se kanë qenë kufi dyve. Dytë kanë luftu vazhdimisht. Edhe nëse merën parasysh konfliktet, luftat që ka zhvillu 100 e sa vjetë, Maqedonia me Dardan, pikërisht janë kurrizë të pajonëve. Po janë edhe dy popuj tjerë që paraqiten po ashtu me mretni, që lidhen me luftën hegemonet grekëve. Janë brygët, janë shumë transishëm, po pjesërisht edhe hititet. Po vesëm me brygët, mendojnë se kanë pas një mretni, diku ka Liqeni Ohrit, këto pjesë, janë shtri deri të Pelagonia që merën këto. Edhe mendohet për shembull se mretnia greke ata i ka detyru që të shprengulen, i ka rënu, Dardanët po ashtu kanë qenë të njëjtit mendim që duhet mretnia bry, edhe ata kanë shku në te Azia e vogël, ata kanë kriju një mretni të fuqishme, të mretnia bryge, frige, që është quajtur më ne kënej, edhe ajo është. Për shembull, kur thuhet Maqedonësit, grekët, maqedonësit, do më thënë një shkrimtarët grek, historianët grek, maqedonësit i quan një barbarë? Po, gjitha ato të antikë, për shumë dhe kemi edhe të Vesma Straboni, të Herodot... Sepse kjo është argument shumë në rëndësishëm që ata nuk kanë qenë Helen. Sepse ata nuk quanin, do më thënë quanin barbarë, shdo njëri që nuk ishte Helen. Që nuk ishte Helen, edhe aty i kemi të qarta. Dhe në argumentet... Do më thënë kjo është argument i rëndësishëm. Argumentet më të fuqishme që kemi unë, trajtoj librin tim gjansisht, gjithë autorët me fusnota, me krejt, që tjetë sa ma komplet e pami antikitetit, ata janë jo grek. Bile dhe mitologikisht, kur merët gjenologjia atyne, ata lidhen me Zeusin, me Pelazg, lidhen, nuk kanë kur gjithë boj me mitologjin greke. Dhe në këtë aspekt, gjithë autorët ata i përkufizojnë, më ndaj dhe hapsinën e tyne, shtrimi, gjithë unë e thonë, Iliriku, me Dardanin, kështu, nuk kanë kur gjithë boj me botën Helene, që mamë. E vetë mja gjithë që është kur ata e kanë pushtu atë, edhe e kanë marë që atë ideje, kanë që ide botënore. Kur gjithë tjetër nuk kanë. Na, jemi plësësisht në regu. Do më thënë, u bënë si a i punë e zogu, thënë që rinë në kurisë të rinocerontit, edhe që, do më thënë, një rinoceront që Aleksandri Madh pushton të botën, këta shkonin dhe pasaj kryonin qëndrat e tyre. Po, shiko, ta shoshte dhe, i bjetë mbosh edhe kësaj pytjes për parë, do më thënë, kur ata i përkufizojnë si barbarë, si i lirë, shpesh i qunë kështu. Janë edhe lidhjet gjenologjike të tyre, për shumë. E kemi baba i Skënderbeut ka qenë, ka pas dy gra. Grunë e pare ka pas me të lirës e gencit, ka pas vetëm një fëmijë. Gruja dytë ka qenë Olimpia, që është e Pirote. Edhe përka kjo, dhe më thonë, ata janë një për të i lirë. Gruja e Gjonit dhe nëna e Skënderbeut ka qenë e Pirote? Ka qenë e Pirote, ka qenë. Unë e po flasë këtu për këtë
Aleksandrin e Madhe. Aha. Nana ti ka qenë Olimpia shujt, e ka qenë Epirote. A, e qartë, jo se nga që the Skënderbeu, po, okej, Skënderbeu është emri Aleksandër në... Po, vjen diçka tjetër, kjo po, në këtë aspekt na mund, autortin antik kur kapën të kjo genealogji, i lidhin me origjinën ilire, do të thotë, nip ilire dhe, por që se merët shkputët ajo, do më thonë, imretni Macedone që kryun në bazë të një emërtimi geografik, adin, ajo merët prapë e lidhën me Ilir, po janë edhe aspektet filologjike. Sa dhe që janë të, si thonë, pakta, por dhe gjusisht, është një filolog shumë i njoftur në Jugoslav Budimir, ju shqyt, që për fatkesh historiografia në Shqipëni nuk e njef mirë këta autor, por e shumë transishëm këtë ditim, aje e thotë njërë decidive se ato që na i qujmë metjet e gjungës Macedonë, ato janë forma të lirishtës. Edhe e arsyton me... Shpjegohen me Shqipën këto forma? Po, ajo shpjegohen, se në tash janë mra pashtesat dhe format filastare, as këto që e lidhin me gjuhën Shqipe. Edhe kjo është ajo që në shkencë është dhe një argument. Për dere sa është një hipotezë që thu që, për shembull, Aleksandri i Madh nuk është grek. Dere sa nuk vërtetohet ajo, ti ki drejtë.